mos marrvejsh ja, so keq kuptimi buat Shqipni, që ja ka bojo. A ta palamburi e ta, o din? Se ai njoni tu qaluka pak, o din? Edhe kjo Kosovarja e bëna, a ta palamburi e ta? Ta palan që s'keme të, a din kështë ai, ta paluat e Shqipnia. Më s'pruri para frësime se kjo e ri. Po, edhe me shumë fjallë në Shqipni, në keshët, po nese për pumpa, që i ka po ai ploki, do djemë tri, të bu s'kleka pumpa, të bu anë i glinja frut. Jo, bat jo haj keni se femna ju pas ka ik, edhe në kishë s'keni kërkëm për funa i ploki, s'ka po kërë s'kleka. E nese, më s'doni pe i teme, kjenta? Ajde, Robi. Tash, a jetë në emision të sportit, kështu tankohën, a vetëm kur ka kështu si... Jo, unë do të tëtë jam prej sezoni 3 që ka fillu, në fakt është edhe ekskluzivitet i artë.